Jashar Kryeziu me familjen e vet jetojnë mbi 30 vjet në Zvicër dhe kapitalin e krijuar me 3 djemtë të tij e orientojnë në rrogë antikamenicës ku ka hapur fermën e viçave dhe lovëve, kurse investoi edhe në objekte hoteliere. Jasharin me bashkëshortin e tij janë kthyer në Kosovë, kurse familja e zgjerr me 20 anëtar jetojnë në Zvicër. Ka mbushur 77 vjet, por është aktiv në punët e buqësisë. Centru konë tonë një fillim, kora 25 cent i hoqa krejtë, se se mlëjshin hesapin, ja ktheva me vjeta, e me këta faliminari jam i knaqën shumë. I rrush është të tërën 70 copa, bërë një 4 vjetë i kumë marë 3 punëtorë Shqipnijës kam punu këtu. Ata ishin kumë punëtorë të mirë shumë, përparu me ta shumë, edhe s'po ta mirë shuhish, po në rani smuje gjonve, u desh mi hjek gjona, o më gjoni hoqa. E shtja pet prap kemi fillu gjonë, se kemi ndërprej heq, po që që kemi majtur para jo. Ta shumë mishin e kemi bio për restorante? E mishin për restorante, kemi vendosën me botonë. Fermën e lopëve dhe viçave aje menagjën me një bashkëshatar që punon tashën 20 vjetë. Kishtë të përbënsuar edhe nga Shqipëria një munges të fuqis punëtore. Këti këshiri me haqin bashkë që 8 malë vetë këto jam. Pej luftës se këmë lëshua heqë. Po, pej luftës nuk e kom lëshua heqë me këta, faleminderit ma kam arbo që ki shpinë, se une s'kom po qish në gjatë heqë, heqë s'kom po kam e aningës barem. Mi po faleminderit me që ta e kom arruhe. Dishka s'na ka do dha fkur, kam marak, mi zivir më spekon, me ta e kom qua, bere qatë vesën, shumë faleminderit këtër së nëzdi që t'kallë qëj. Prodhimin e mishit dhe produkteve tjera që thot se janë bio i dërgoni objektin hotelier modern afër Kamenicës, ku janë punësuar 30 punëtor. Për punimin e tokës është siguruar nga Zvicra edhe mekanizmi i nevojshëm bujqësor. Investim, kemi bo dikon me investimin e babës se kret, dikon 2 milion e gjysh deri në 3, ka mundësi më kon. Kemi edhe mekanizmi shtu kret? Kejt, saj për këtë bujqësies nuk i mund nga kur gjoj, ka gjithë shka. Sa punëtor? Po, krejtë jonë me në restorant me kodi, ku për momentin jënë 30 punëtorë. Do të mujnë tjetër, fillojnë darësmat, shtohet numëri sigurisht se duen pa tjetër. Kjo familje ka blerë edhe 6 hektar tokë pune që e shfrytëzon si ushqim të kafshëve. Së shpejti, familja Jashari pret zgjerimin e kapaciteteve për rritjen e gjedhave dhe lopëve, kryesisht nga buqit e anomarave e jo nga importi.